Ministri i mbrojtjes i Serbisë Miloš Vučević ka deklaruar se presidenti Aleksandar Vučić si komandanti i përgjithshëm ka lëshuar urdhër që forcat e armatosura të Serbisë të jenë në gjendje gatishmërie të dhe ngrenë nivelin e gatishmërisë luftarake në atë nivel që mund të përgjigjen për çdo detyrë, duke thënë se Serbia nuk po përgatitet për luftë, por se nuk mund të jetë plotësisht e pa përgatitur për gjithçka që ndodh. Vučević tha se nuk mendon se zgjidhur ndonjë gjë sa i përket targave në Kosovë dhe Metohi, dhe se paralajmërimi i parë tashmë është dhënë sot në mëngjes për automjetet me targa KM dhe se do të shihet se cili do të jetë reagimi i komunitetit serb. Ai shtoi se ka marrë pjesë në bisedën mes presidentit të Serbisë dhe delegacionit të NATO-s dhe se duket se as antarët e aliancës ushtarake nuk duan përshkallëzim në zonën e krahinës jugore serbe, por se procesi duhet të kthehet në tryezën e bisedimeve në Bruxelles. Ministri theksoi se nuk beson se bashkësia ndërkombëtare, para së gjithash vendet e Quintit, nuk kanë ndikim tek kryeministri i Kosovës dhe në Prishtinën. Prishtina nga mesnata ka filluar zbatimin e masave të reja për riregjistrimin e automjeteve me targa KM në targat RKS, ndërsa policia Kosovës sonte i ka shqiptuar një qortim një gruaje nga Mitrovica e Veriut në Jorinje, duke nisur kështu fazën e parë prej 4 fazave që janë pjesë e masave të reja. Kryetari i komunës e Mitrovicës të Veriut, Milan Radojević, ka thënë se dhënja qortimeve nga policia Kosovës sigurisht që nuk do të ndryshoj qëndrimin e serbëve në veri të Kosovës për riregjistrimin. Nga ana jo nuk do të ketë incidente apo problemi derisa të shqiptohet gjoba a parë, gjë që sipas njoftimeve të Prishtinës mund të ndodhë pas 21 ditëve, por do të shohim se si do të jetë realiteti, tha Radojević. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka takuar sot nënkryetaren e Parlamentit të Republikës së Koreas Kim Jong dhe ka thënë se pres shumë nga përmirësimi me tutjeshëm i bashkëpunimit bilateral, politik dhe ekonomik. Ne jemi të përkushtuar për marrëdhëniet e mira dhe miqësore dhe presin shumë nga përmirësimi me tutjeshëm i bashkëpunimit politik dhe ekonomik dypalsh, ka thënë Vučić në llogarinë e tij të Instagramit Ardhmëria e Serbisë. Presidenti Vučić gjatë ditës është takuar edhe me delegacionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe tha se Serbia mbetet e përkushtuar ndaj reformave të nevojshme për rritjen e mëtejshme të qëndrueshmërisë financiare të saj. Ambasadori amerikan në Serbi Christopher Hill tha mbrëmse të kalimi mosmarrveshjeve për riregjistrimin e automjeteve nuk do të kontribuojë në zgjedhjen e çështjeve kyçe mes Beogradit dhe Prishtinës. Hill tha se autoritetet e Prishtinës ndihen sikur janë në zonën gri kur bëhet fjalë për antarësimin e organizatat ndërkombëtare përfshirë edhe atë të OKB-s dhe se Serbia ka të drejtë të ngrejë pyetjen se çfarë do të ndodhë me komunitetin serb në Kosovë. Sidoqoftë, që kjo çështje përfundon, nuk do të mendoj se do të zgjidhë shqetësimet thelbësore të asnjërs palë. Targat nuk do të zgjidhin atë, theksoi Hill. Ambasadori amerikan theksoi se zgjidhja duhet të vinë nga dialogu i Brukselit dhe së Beogradit dhe Prishtina duhet të bashkëpunojnë në zgjidhjen e çështjeve të hapura. Ish i dërguari special i presidentit amerikan për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës Richard Grenell ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po injoron kërkesat e administratës së Joseph Biden për shtyrjen e zbatimit të vendimit për riregjistrimin e automjeteve. Krahas postimit në Twitter, Grenell ka postuar edhe një deklaratën të sekretarit të shtetit Antony Blinken, i cili ka thënë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po kërkojnë shtyrjen e plotë të zbatimit të regjimit të targave në Kosovë dhe nuk duan zbatimin me fazat të këti vendimi. Zëdhënësi qeverisë e Kosovës për parim kryeziu ka thënë se qeveria Kosovës me vendimin për shkallëzimin e sankcioneve për zbatimin e vendimit për targat ilegale ka vepruar me përgjegjësi në lidhje me obligimet për respektimin e sundimit të ligjit në të njëjtën kohë në lidhje me avokimin për paqe dhe siguri, transmeton Telegrafi. Kryeziu thekson se partnerët ndërkombëtar janë njoftuar paraprakisht për vendimet për targat. Ne diskutuam me partnerët tanë shqetësimin që u ndan
dhe duke i marë parasysh arritëm një zgjidhje që vendos krah për krah sundimin e rendit dhe ligjit, paqen dhe sigurin, ka thënë kryeziu. Prokuroria speciale ka kërkuar që t'i vazhdohet para burgimi ish kryetarit të kuvendit të Kosovës, Kadri Veselit, kërkesa i është drejtuar gjyqtarit të presedimit para prak Nikolas Gujo, me spjegimin se ekziston rreziku e arratisjes pengimit të procedurës dhe kryese veprave të tjera penale. Në njoftimin e dhomave të specializuara thuhet se mbetet dyshimi bazuar se Veseli ka kryer veprën penale për të cilën akuzohet gjeçisë është përgjegjës për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Shtohet se që nga vendimi i fundit për para burgim, ndikimi i Veselit nuk është zvogluar gjë që mund të ndihmoj atë që të shmang procedurën. Moti sot gjatë ditës do të jetë i vranët dhe mesetarisht i ngrohtë. Temperatura më e lartë e ditës do të jetë deri në 20 gradë Celsius.